Student nga Fakulteti për Elektroteknikë dhe Teknologji Informative promovuan makinën e parë elektrike të njohur si karting. Kjo makine pagëzuar si Fate Mobile do të mund të lëviz me anë të një motori elektrik të lidhur me bateri, ndërsa fuqia e motorit është prej 2.5 kW, që mund të lëviz pa ndërprerje rreth 30 minuta. Profesorisha Snezha Naçundeva tha se gjatë fazës së parë është krijuar pamja konstruktive e kartingut, është kryer lidhja mekanike dhe elektrike dhe në fund të shpunuar në lëvizjen e tij. Në fazat të ardhshme është menduar edhe për rikuperim ose kthim prapa të energjisë elektrike në sistem dhe të ketë automatizim më të madh vetë mjeti. Këtu do të inkuadrohen edhe studentë tjerë nga programet e tjera studimore. Studentët që punuan në konstruktimin e kartingut thonë se ja kanë arritur qëllimet. Ideja filloi me atë se donim të jemi në trend me elektrifikimin global të makinave në botë. Projekti filloi me 15 tetor të vitit 2015, me të gjitha përgatitjet dhe përfunduan para një jave me finalizimin e projektit dhe test vëzitjen. Në këtë mënyrë ne mund të ruajmë edhe burimet energjetik apo resurset natyrore, siç janë nafta apo benzina. Do më thonë, kjo ide vetë se shfrizohet, tani do më thonë, kemi veturat si që janë e lojt Tesla, vetë se shfrizohen dhe shpresojmë që në të ardhmen edhe ma shumë do të rritet shfrizimi këtiri lojt veturat. Projekti do të realizohet në disa faza në periudhë kohore 3 vjeçare. Profesorët theksojnë se iniciativat e studentëve përkrahen me qëllim që të jepen kontribut në zhvillimin e teknologjisë në Maqedoninë.